Episodin e 4 të sezonin 3 të podcastit flasim. Kam një të ftuar shumë të papritur, besoj, për shumë kënd. Edhe të veçantë për mua. Një zonje cila vjen nga një familje me një emër të madh në Kosovë, e cila më tha s'kam bërkur një intervist publike, por që është e njohur për publikun, jo për shkak të familjes. Natyrisht edhe për shkak të familjes, por për faktin se Blerta Klokoqi Rugova prej disa kohësh është një personazh që ju drejtohet audiencave të rrjeteve sociale me mesazhe të ndryshme për cilat më hamëndja do flasim edhe sot. Mirë se ke ardhë. Shëndetje, faleminderit. Faleminderit për pranimin e ftesës. Faleminderit, mirë se u gjeta. Dhe nuk po e zgjas unë me prezantimin, po e lëj që ta bësh vetë këtu në këtë tryezë flasim me ti. Nuk është mungesë respekti, po është thjesht për hir të një bisede që është një bisede lirë, nuk është një intervistë, nuk është një komunikim angazhues, por një bisede lirë. Dhe prandaj po e lë ta bësh vetë prezantimin si nusja e familjes Rugova, si vajza e prindërve të tu, si nëna e tre fëmijëve, si tush. Faleminderit shumë. Fillimisht është ndërë për mua që jam pjesë e këti podcasti. Unë jam Blerta Klokoqi Rugova. Dhe i mbaj të dy mbiemrat. I mbaj të dy mbiemrat në paraqitjen time publike, pra në rrjetet sociale, sepse kam vendos të respektoj të dy familjet që kanë formu jetën time, familje që ma ka dhuru jetën, dhe një kostesh familjen e bashkëshortit tim me cilin kam kriju një jetë të re. Për ndryshe në fakt në dokumente, apo zyrtarisht, në mbaj vetëm mbiemrin Rugova, që mbaj me shumë derë dhe knaqësi. Në thënë pashaportën shqiptare? Me mbiemrin Rugova. Me mbiemrin Rugova. Jam një vajzë e cila muj me thonë që ka shumë fat njëtë. Ka shumë fat njëtë për shumë arsye. E para, kom lindë në natën e madhet Ramazanit, që tek besimtarët musliman njëtë edhe si nata e kadrit, thojnë që hapët qjeli për realizimin e dëshirave, që ndoshta kjo ka qenë edhe arsyeja që më realizohen dëshirat njëtë. E dyta, për mu sfidat kanë fillu qysh në ditën kur kom lindë. Une kom lindë në mujën e 7, do me thonë para kohë. Në atë kohë kuptohet që edhe teknologjia mjekësisë. Ke lindë me vrap. Kom lindë me vrap, më s'kom pritë me ardhë njëtë. Pra jo me fatë, gjithashtu që kom një familje që më ka dhuru shumë dashni edhe kom jetu një familje të madhe. Me nan, bab, vla, motër, gjyshën, gjyshin, agjën, gjithashtu dhe më familjen, te në kemi jetu ma shumë. Pastaj jo me fatë se i takoj një gjenerate, që e ka përjetu Kosovën shtetë të lirë, të pavarur, pra e ka përjetu shtetësinë e Kosovës. Gjithashtu mbi të gjitha e me faqë që këm kryu një familje të mrekullushme, fëmijë të mrekullushëm. Paka shumë një prezentim në pikat shkurta rreth meje. Tjetër këm lindë në mujën korek. Mujë korek është një mujë që... Në sa korek? 18 korek. Me sa di edhe ju e keni ditë lindjen, me 4 korek, apo? Njëtë si kurse vjera ime ka ditë lindjen me 4 korek, zoja par, fana, Rugova. Po, pesoj që dy vjeni me fatë se keni lindë me ditë lindjet Amerikës, shteteve të bashkuarat Amerikës. Po, gjithashtu është një mujë që korën sukseset. Shëndu shta, kemi ardhë në këtë botë me korë sukseset, nuk i dijet. Jam fëmija maj madhë në familje, dhe më thonë jemi tre fëmi, kam një motër,
Lerina, Klokosh i Rugova, që është dizajnere e modës, e cila së fund mi ka lansua dhe një linjë të veshjeve të përditshme bukur, që është pritë shumë mirë nga publiku. Edhe kam një vla, Petriti, që është emër i njohur i gastronomisë në Kosovë, njërit kryetari i shoqatës gastronave, me cilin punoj edhe bashkë. Prindrit, babi ka qenë oficer i policisë, delikte ekonomike, pasi që është ekonomist me profesion, edhe ka punu në polici deri në vitet e 90-ta, kur e kanë largu prej punës, kur kanë hyrë masat e rrepta dhunshme në atë kohë, që janë largu pothuajse krejt Kosovart, edhe për me mbijetu si familje, i është kthy një profesioni apo një hobi që ka pas kur ka qenë i ri, fotograf. Kështu që bashkë me Agjen, që gjithashtu është kamerman edhe fotograf, i luftrave si në Kosovë, pashtu edhe në Bosnë edhe në Kroaci, e kanë hapë një lokal për me cilit kemi siguru të ardurat si familje. Mami është me profesion matematicinte. Matematikën e kemi pasion prej babgjyshit. Babgjyshi, profesor doktor Ashit Ali Demaj, ka qenë profesor edhe në Universitet të Moskës në Lomonosov. Kështu që e kemi si me të lindon matematikën. Mami ka punu një ku arsimtare matematikës, pastaj ka punu në korporatën energjetike të Kosovës deri në pensionim. Kur jemi te babi, kisha të regu një rast pak ma interesant, pak ma jo të zakonshëm. Babi është një person që e ka dorë shumë punën, e ka dorë shumë policinë. Ka punu në polici, do më thonë, edhe mas luftës, është këthu në polici, deri sa është pensionu si kolonel. Po, mas luftës, në të nëntën. Deri në të nëntën, do më thonë, në të nëntën, pas lirimit Kosovës, është këthu në polici, edhe ka punu pastaj në polici, ka kontribu, deri sa është pensionu gjatë pandemisë si kolonel. Po, babi e ka do shumë punën, edhe mujtë e fundit filloj me umërzit shumë, se nuk mujke me pranu që tash po përfundon një etape jetës ti. Ish kuha e pandemisë, edhe nuk është që kishe hapsirë edhe me dasht, me largu gjatë qasaj kuhe kure kishë ditë lindë, nëse të natë është pësoj gjithku në momentin që di që i ki ditë lindën edhe pensionohësh. Kështu që do ishin me që dika, po ishin masat e repta, ishin lockdown, nuk është që mu ishin me dërgu diko, qërshor, me një qërshor. Edhe une fillova me menu për te ati kufinit, me ndjes që ka muj me bo diska, që me bo babin me harru që të pensionimin e ti mësë me umërzit, se folke shumë për që atë punë, me thonë folke shumë për pensionim dhe vrejshe sa ma shumë që po folë, që ashtë ma shumë po umërzitët. Që që erdha me një ide interesante, që i falemderoj shumë fakte dhe kolegët e babit policisë, po dhe televizionin që e ka përcjell komplet lajmin, se ka qenë një lajmë bom pastek, kemi inskenu arrestimin e babit në ditën e fundit policisë. Në me thonë, arrestohet koloneli policisë në ditën e fundit punës. Ka qenë lajmë që ka shku viral, e kemi organizu me... Pa i nuk... Ides ka pas, jo, heqesh, a i nuk do kjasë me shku... Pas kënë qenë të i vudhë një infarkt. Ka qenë edhe ajo që e kemi diskutu që ka mundet me ndodhë, për e ka zemrën e fort. Mas i ka punu në polici, nuk është jemi friksu shumë për ato. Mirë po, na kresisht tone, do me thonë, erdha po dhe me vlanë dhe me motrën, erdha me një ide që qysh me abo me që deri në stacion polici, se nuk dojke me shkua detë. Po folë me polici edhe ata e kanë thirrë, kanë thonë që dush pa tjetër me ardhë, me i sjell dokumentat, me dorëzu revolën edhe me dorëzu ID-n, është protokolli i punës, është obligative çat ditë, nuk mundesh në ditë tjetër. Edhe tash, aksidentalisht që lënë edhe vllau aty dhe i thotë babë, po çaj une, se e kom punën ashtu kështu rrugën andej. E organizojmë policin, pultin e policis, ku stacionohet, për me i nalë. Ndërkona, i kishim dargu këtë dokumentat si të veturës, si të babit, si të vlau, do me thonë nuk kam pas asë një dokument me veti. I nalë policia, mirë po me kamera, do me thonë me televizion të inqizu, i lypin është një kontrol rutinore, edhe ja kërkojnë këtë dokumentat, po këta kuptohë që s'kan asë një dokument, edhe i thonë që po më vjen kesh, duhet një me ardhme për cilje, për verifikim si të personave vetur, si të veturës në stacion policis. Babi e ka zakon, e ka pa zakon me tregu kush është, të me thonë, pa ka shumë me tregu që lem një ose të thirin shpet, i thonë me mi pru dokumentat, se zdi që pas ka ndodhë, po tash përshka kamerës, nuk ka gudzu me folë, se ka po që është kamera.
edhe e marrin policia, edhe me sirena, e dërgojnë deri në stacionin e policisë. Në stacionin e policisë kuptohet e ka prit ajo garda njësia solemne, ka qenë një event me muzikë që kemi organizuar. Pas ka qenë arrestim i butë. Arrestim shumë i bukur në fund. I butë. Po, dhe me thonë, zdi sa muj, me ju thonë drejten, ajo është marrë me qatë lajmë. Qatë shumë e kanë thirë njerë, se ka bo miliona klikime, qatë shumë e kanë thirë njerë, qatë shumë e kanë thirë në për media, sa që e ka haru komplet tenzionimin e ti. Po ndërko, se folje për motrën, po edhe motra është nuse, po në të njëtën familje. Po, po. Po si ka ndodhë kjo, e të rogje ti motrën ke kunatja, po të rogje motra ty ke... Në fakt, jo, Lerina është martu mas pare me mendimin. A, për para jush? Po, ajo është ma e vogël se une, po në familje atje është ma e madhe, është nusja e madhe, kështu që i kemi ndru rollet, a une në familje të e mjë me madhe. Po pra se përndaj, kemë është ma e vogël e më ndruva që... Jo, kontra, i kemi... Dhe më thënë, ti ke dalë me vrap nga bargo nënës, po ke shku më vonë të shpia burit. Ma vonë kom shku. Oh. Ma vonë a i mi njoftu në fakt me ukën në fejesën e Lerinës dhe të mendimit. Aty kemi fillu një kontakt me zvetin, atë ku unë kom qenë student në Vjenë, edhe Uka ka qenë student në Amerikë, që kemi vazhdu për një kohë kontaktin për mes telefonit, diri sa e kemi zyrtarizu lidhjen tonë në Vatikan, në Romë, në Sheshin Shën Pietri, me 16 djetorët viti 2009. Mm-hmm. Po pëse në Vatikan? Roma njihet si Eternal City, qyteti për jetëshëm. Kjo ka qenë një arsye, mirë po dhe arsyeja tjetër që ne jemi falemnderues shtetit italian gjithë jetën që qaftë luftës e ka shpëtu familjen e presidentit Rugova, në vëzoni ka tërhek prej Kosovës. Kështu që kjo ka qenë arsyeja që e kemi zgjedhë pikrisht Romën, pikrisht Vatikanin. Për çfarë e ke bërë studimet? Unë në Prishtinë kam regjistru informatikën, më thonë, mirë po, me njëherë masi jam regjistru, jam transferu në Vjenë. Në Vjenë, kur kom shku, më ka tërhek shëndetësia dhe informatika. Në gjermanisht i bjen medicinisht informatik. Një drejtim i të ardhmës. Ashtu e kom po unë në atë kohë, me thonë. Në fakt është edhe sot. Është lidhja që bëhet me sistemet shëndetësore, me shërbimet shëndetësi, me zgjidhjet që i ofron teknologjia. Kështu që ka qenë diçka e re, edhe kom mendu që mu e shumë me kontribu në vendem kur do që kthejna. Kuptohet një vete kom su gjuhën gjermane, para se me fillu me studime. Gjatë asaj kohë, në fakt, edhe me një janar 2005-ën, edhe Vjena ka digitalizu sistemin e vetë shëndetësor, kanë shu edhe kartelat e shëndetësis e-card, që na kemi qenë të mamë qajo generat, që kemi pas fatin me ndje kretat u zhvillime që jam bonë atë kohë. Na e dim që dhe sot e kësoj dite, të pak të në Kosovë, kur do që shkon të mjeku, pambarësisht a shkon privat apo në të shtetit, të pysin, a ki pas alergji, ose qëfar tretmoni ke marë herën e fundit, ose qëfar intervenimi ke kry, do më thonë nuk ekziston një databazë, nuk ekzistojnë dhanunat, nuk janë centralizume. Kështu që kjo ka qenë arsyeja që mu personalisht më ka tërhek, se kom mendu që mundemi me bo diçka në drejtim. Po, pate të ndim për të mosu këthy, për të vazhdu punën në Vjenë? Në Vjenë ka pas, kom pas të me thonë mundësi, po ta mam kër e kom kry fakultetin, 2008, në vëshkë kësha fillu një lidhje me UKën, që kom vendosë më këthy në Kosovë, dhe kom vendu që mëj me kontribu në Kosovë. Kom vazhdu, jam këthy dhe njëherë në Vjenë, e kom regjistru magistraturën për menajment të shëndetsis, po mas nej edhe në obligimet në familje, edhe jam këthy në Kosovë, e kom vazhdu në Kosovë, se jam friksu që po meti pa e kry, e kom vazhdu në Kosovë, se e kom pas ofër, që e kom përfundu për menajment, drejtimin e mbjetë, më thonë në Kosovë, pastaj. Pastaj vazhdove punën në këtë drejtim, apo... Jo, në fakt, kur jam këthy në Kosovë, tash kur kom fillu, më thonë drejtën, realiteti pak më ka pengu, se për kundër që unë isha një kuadro i veçantë, për atë fushë, për me u kysh në drejtim, qysh do qoftë, duheshe me taku njerës. Duheshe me taku njerës edhe me ta kry dikush një favor për me të shtim punë. Une si tip që kom punu prej 16 vjetë, si njerë mas luftës kom fillu me punu, kom punu me organizatat huja gjatë gjithë kohës, kom punu për këthyse, kom punu në këfor, në bazën e këforit, kom punu për televizionin shtetror të Japonisë.
pastaj për një organizat humanitare AAR Japan, edhe kryqën e koqë franqes, kryqë që kom punu gjithë jetën, edhe më vjen kom punu, jom vetë financu, dhe më thoni kom financu studimet e mija, që nuk jom kom person që jom su mi kërku dikujt me mbo favor, nështë ta kjo ka qenë arsyja që e kom stopu, edhe nuk e kom vazhdu ma tutje, se i kom pa që i kom dyrë të mbylluna, edhe është veç diri në një viku mëj me vazhdu. Po, do shta edhe nga që atë kohë s'ka qenë fare në plane ose në mundësi për të marrë me digitalizimin e shëndetësisë, besoj. Po, po, ndodhë dhe ajo, kam kërku, po të pak të në, bështë arë dosh me fillu dikon edhe për shpesoj që herë do kurë në tardhëmën botë. Po, vazhdojnë ke dëshirë që të meresh me këtë fushë? Jom kyqë në shumë fusha kove të fundit, jom kyqë në shumë fusha, tash pa tjetër do t'i shëtë gjitha mundësit që do t'i kemë për para. Po më pas, kur nuk ku fute dot në rrugën e profesionit, qëfar bërë? Kom ligjëru për 4 vjetë për marketing edhe për menajment, se marketingin për ka shumë e kom pas edhe si pasion, po dhe kom kry magistraturën në kolegjin Fama. Pandemia, pastaj në vitin 2020, në gjeti në një udhkryq tjetës, ku të unis pra saj që vlau, veqish një emë një njohë në gastronomi, na kish një kohë që planifikonim me hapë diçka bashk me vlauën, kështu që me ndumë që ndoshta është koha ideale për me punu në drejtim, edhe kom bo disa kurse si në Amerikë, koptot, imi të folë për online, për arsye të kohës të pandemis, edhe në Francë, edhe kemi hap një biznes të përbashkët me vlaun, Bagolina. Më dhonë, është një restoran, që tash është një rjet i restoraneve në Prishtinë edhe në Kosovë, po shumë shpejt do të hapemi edhe në rajon. Edhe në Tiranë, pse nuk vini? Shpresoj që shpejt, po tash jemi të punu në stilin e franqizës, për këto vendet që janë jashtë Prishtinës, kemi pas disa oferta edhe për Tiranë, e besoj që së shpejti dalim edhe në Tiranë. Na jemi të specializum për bagels të Amerikës, unë e kom dash shumë bagels, edhe po përgjësi ushqime ndryshme, i kemi disa ushqime tona që janë pak ma specifike, po fokusohemi shumë edhe në marketing, i apim një rëndësi shumë të madhe marketingut. Me njëherë masi që jemi hapë një janar, na jemi hapë me 29 janar të vitit 2021, dhe me thonë pika jone parë në aktash në gjagjën ku kemi jetu unë edhe vlau dhe motra, mas 3 muje kanë hi masat lockdown, dhe me thonë jemi mbyllë për shkakt pandemis. Thojnë, kur jetë atje limona, këthe e në limonad, është një farë shprejhje, edhe jom nalë komenu shumë gjatë që ka kisha mujt me bo diçka që i shkon interesante për qatë kohë. Kështu që kom ardhë me një ide që na ka ndihmu shumë si brand, po flasë për një koncept, për një strategjit marketingut, i kemi një protest kreative, kisha me thonë, kundër lockdownit, i kemi vendos kukullat, këto maniken, kukullat që janë për lokale, i kemi mbush krejt lokalin me kukulla, edhe i kemi shërbyu shqim, dhe i kemi vesh kukullat krejt normal, edhe kemi lëshu edhe një muzik që e ka buat zhurmën e coffee shopave, si kur t'kisht pas shumë njerëz, e kemi lëshu fillimisht në rjetet tona se sociale videon, brenda një ore ka ardhë Associated Press, ka marrë filmime dhe fotografi, edhe pastaj brenda 40 minutave ka qenë lajmë botëror. Do me thonë, tu e përfshi Washington Postin, tu e përfshi Euronewsin, ka qenë lajmë gjithë ditën. Një kësisht, më kanë informu edhe gazetarë të Associated Pressit që kanë marë falemnderim prej bazës në Londër që e kanë dërgu një lajmë tillë që ka kalu edhe lajmin e vdekjes Prince Philipit, se që atë ditë ka vdekë edhe Prince Philipit. Të mund për një me ka qenë një lajmë shumë i madhë mediatik që neve nga kanë dimu shumë. Po pasaj restorandi ka marë famë, ka marë... Po, kanë qenë këto ide që nga kanë dimu me ecë matutje, që tash i kemi disa pika, vitin e kalume kemi hapë edhe një me ushqime tradicionale, përshka që ka qenë kërkesë shumë e madhe e njerëzë pëse s'po e këtheni edhe në ushqime tradicionale. Edhe aty jemi mundu me bo diçka pak ma ndryshe, një kodë gjatë kemi bo një kampanjë ku kemi ftu gra, nana, teze, gjyshe, me nas jelë recetat ndryshme, që mënyn tonë e kemi kryu në bas recetave që nga kanalët prej rajoneve të ndryshme, edhe vitin e kalume është hapë edhe pika jonë tradicional, që ka edhe një shirit
sikur running sushi, që i ekspozojmë ushime tradicionale, kështu që është pak më ndryshe, është në qendër të Prishtinës, kryesisht ku është Rrokaqeji i parë i realizuar deri tash. Po vitin e kaluar në rooftop e kemi hapë edhe një rooftopin e parë që është më trendin në Prishtinë, noja me ushime aziatike. Kështu që po kemi një ekip shumë të mirë që jemi falënderuese. Kemi një ekip shumë të mirë që punojnë natë e ditë, domethënë që na me pas sukses në këtë drejtim. Po si balancohet gjithë kjo punë me tre fëmijë tash? Para në qithash, se unë e si Luka, detyrën e parë që e krymë është që jemi prindër shumë të përkushtum. Prej mëngjesi deri në mbrëmje, kur bime fjetë, na i përkushtumi fëmijëve. E fillojmë ditën mëngjes, të i që fëmijët në shkollë bashkë, se sigurohemi që fëmijët shkojnë në shkollë me atë... Sa vjeqë janë fëmijët? Fëmijët janë 11 vjeqë, Ana Sofia, Leka është 10, edhe Liza Beta është 9, gjithë të vjetë, në me thonë është nga një fëmi. I kemi fëmi të shumë ofër njëni me tjetrin, mirë po na siguromi që kur t'i lojmë fëmi të në shkollë, ata me pasat disponimin që na dojmë me ja udhuru. Një kësishtë edhe kur shkojmë me i marë, shkojmë bashkë me i marë, mënyrë që me i ndëgju dhe qka po flasin, apo qka si kanë kalu në shkollë. Për ndryshe janë shumë zonën edhe me aktivitetet sportive, i qojmë gjatë gjithë kohës bashkë. Leka është në futbol, ka 4 vjetë, të më prej kur i ka pas 6 vjetë, miret me futbol. I dërgojmë edhe gjatë verës në përkampe të ndryshme, këtë vit ka qenë Real në Madrid, ndërsa vitin e kalum kanë qenë Inter në Milano. Ta shojmë që shkojnë të ardhme, për ndryshme janë tenis të tretë, që e kom pa që në fakt edhe këtu është shumë shpejt bot kompi në Adalit, se u lumë të isha edhe për Major, për që u gëzova shumë, dhe me dhonë që kom u bo këtu, se është edhe një mundësi shumë e mirë edhe për neve edhe për fëmi tonë. Pra jemi të përkushtum shumë as fëmive, japi maksimumin, se ajo është e vetë mja ku që na jep qëtësi, që na ndihmon me reflektu edhe me planifiku që ka do që kemi. Dhe me dhonë e gjejmë energjin të fëmija vëllejtër. Po kjo pjesë tjetër është tani që ka bërë më të famshme për publikun me rrjetet sociale, çfarë është? Mujt e fundit, dhe më thonë prej verës, kom fillu me qenë më aktive në rrjetet sociale. Pse? Rrjetet sociale në ditë sotit janë shumë famshme, ose është shumë ma lehtë me dëpërtu për mi shprehë mendimet e tuja. Kështu që duke qenë pjesë e skenave, e prapaskenave politikës, e situatave të ndryshme të politikës, unë jo mundu sa do pak me i vetëdijsu njerëz që zhvillimet politike me i pa me një sy kritik. Kosova nuk është plan ditor, Kosova është plan afatgjat, më thonë është plan shumë vjeqar. Mirë po gjatë kësaj kohën fakur, kom fillu me i bo postimet, që kom fillu pak ajo poking me preka politika, e kom pa që njerëz po ka nevoj edhe për pak motivim. Për shkak që vendi po kalon me një depresion të thellë, kisha thonë psikosocial, edhe kom fillu pak me inkuadru edhe video motivuese, tek të cilat njerëz mund me gjetë vetën, mund me gjetë vetën situata që ju ndodhin për ditë shmëri. Kështu që kom fillu me bo një farë miksit këtyre dy lloj të realitetit, një farë mënyrë të realitetit në Kosovë, do të thonë asaj me cilën ballafaqohemi çdo ditë. Nga se të ka ardhur kjo nevojë, se do të parësisht se ke kalu, unë mendoj që çdo kush në Kosovë në mënyrë ose një tjetër për shkak të historisë ka qenë i lidhur me zhvillimet politike, edhe kur nuk është marrë kurrë në politikë, sepse qoftë faza e kërkimit lirisë, sidomos ajo, qoftë faza pastaj mbas lirisë, në një farë mënyrë e kanë fut politikën në çdo shtëpi, po megjithatë duke pas një, po themi, jetë të mbushur më duket mu me suksese në ato nismat personale, të mbushur me familjen, me fëmijët, me dhe një kohësisht duke pas edhe gjitha të hijet male mbi kokë për shkak të Ibrahim Rugovës, pse të ka ardhur kjo nevojë që të përzihesh në këtë punë që në fakt unë personalisht them që
përzira me politikë është qytetari dhe është angazhim për të thënë fjalën në mënyrë që gjërat bëhen më mirë dhe domosdoshmërisht për të marrë vetëm me politikë. Nuk do të thonë nuk e kam kritike ose si thosh, nuk është një çudi në sensin që shkatësh dash kjo punë, po thjesht për ta kuptuar. Unë jetoj me politikën, jam pjesë e politikës, pavarësisht ta aktiv apo jo aktiv, që nga viti 2009, në më thonë kur jam martu në familjen Rugova, jetoj në shtëpin ma të rëndësishme në Kosovë, atë shtëpi ku janë zhvillu gjitha takimet, presidenti Rugova i ka zhvillu gjitha takimet me gjithë miqë në tërkomtar për lirin dhe pavarësin e Kosovës. Jetoj në atë familje ku mësoj gjdo dit nga vetë bashkullëtarja e presidentit Rugova, zonja e parë, Fan Rugova, për me cilën presidenti Rugova i ka ndosë si të mirat, si të këshijat. Mirë po një kosisht, jetoj edhe me djallin e presidentit Rugova, prej cilit kom su shumë për proceset e ndryshme politike, kom su shumë për skenat e përpaskenat e politikës, edhe jom pjesë e gjitha proceseve të politikës. Tash, pse kom fillu mi shprej mendimet e mija, me thonë, ndoshta zhvillimet e fundit në vend, zhvillimet e fundit, mirë, po ndoshtë ma shumë isha përkushtu të kjo që të nën familje, sidomos planifikimet, familja i nuk i bën, nuk jem plane ditore, jem plane afat gjate. Familja Rugova vazhdon me lujt një rol shumë të rëndësishëm në demokratizimin përveç LDK-s, po ashtu edhe të gjitha proceseve politike në vend. Si ka qenë hyrja në atë shtëpi edhe si thosh fillimi i jetës së re në atë shtëpi, duke pas parasysh pikërisht hijen e atij njeriu? Janë dy elemente: privilegj edhe përgjegjësi. Privilegj, kudo që shkon, Kosova veç e ka një pasaportë, më thonë, presidentin Rugova i ki dyrë të hapura, e një posaçërisht e mbaj ma në bjemën, që s'kemi nevoj me u prezentu shumë. Përgjegjësi. Pse përgjegjësi? Se pamvarsisht që ka bëj une, po flasë për vetin këtë rast, pamvarsisht që ka thom une, nuk interpretohet që tha Blerta Rugova, ose Blerta Klohoshi Rugova. Ka me u interpretu që tha nusja e familjes Rugova, me thonë, ose reja e presidentit Rugova. Kështu që kemi një barë, një përgjegjësi që e mbojmë i supe, që duhemi me qenë shumë kujdesshëm në çdo hap që bëjmë. Po nga pamja e hapësirës brëndshme, se ne i po futëm punë të shtëpisë, po kjo besoj që është interesante, mbi pamjen e hapësirës brënda për brënda, si e kënë djerë vetën në një hapësirë ku gjërat janë si tush të vendosura dhe ku nuk ka diskutime, apo një hapësirë ku edhe ka diskutime edhe ka debate, edhe ka për shembull me burrin, ti dakord je gjithmonë, apo ka momente kur nuk je dakord, kur vjen puna tek kjo pjesë flas? Si shej e gafurës që jam në horoskop, na jemi pak posesiv. Të mund kemi qef me i pas senet në kontrol. Që UKA ka trashegu shumë elemente të presidentit Rugova, që para gjithash është i durushëm, është... Nuk thash që më lavdëro burin, thash... Po, thash janë elemente ti që unë e përdu me të regu pëse më duron mu, të më thonë më ka pritë shumë mirë. Jo, thash për pjesën e debatit. Presidenti Rugova, si dhe familja Rugova, para gjithash e kanë durimin. Kështu që çka do që thu, çka do që bën, janë shumë durushëm, janë shumë përmbajtun, ka një humor në veti, kështu që nuk kom hasë kur me asë një problem. Më thonë, me të vërtetë ndina
shumë, shumë mirë, edhe na jetojmë bashkë, komplet familja. Jo, problem jo, po keni herë pasere këndvështrimet kundrët apo flasë. Mundemi me pas, mirë po prap, do shta malë shën rrugën, nuk e di. O është dakord me gjitha, kështë që për një me nuk muj me gjithë diçka, nuk muj. Përveç të fëmija. Të fëmija u ka shumë, ju plëtson shumë ma shumë dëshirat sa une. Do më nënë që të mujmë të shta, që të mujmë. Kjo është karakteristike babalarve, bëse unë që bëjnë më të mirin me fëmija, se gjithmonë nanat janë ato që... Ndo shta që ajo, se unë jo ma strekë që du mi qitë me fjetë në kohë, du, do më thonë, kam qef mi pas senet me regull. Kjo është karakteristike babalarve, bëse... E ajo, aj nuk ja u prish kur, aj nuk ja u prish për kur gjohesh, që që ajo... Po kur që e fillu të dalesh më shumë publik, e ke pas aprovimin e UK-s, apo e ke marrë gjithësi aprovimin dhe pa e pas? Jo, e kam aprovimin e UK-s. Dhe naturisht, për do më thënë, në aprovimin në kuptimin që, okej, shumë mirë, bëje, bravo, apo do me bëje, s'qa me të thonë unë, hajde vazhdo bëje, po... U kam përkro në gjdo vendim që e marrë, ka përkro edhe për iniciativën që e ko marrë. Kuptohet që Uka ka qenë shoqëru si babës vetë gjatë gjithë jetës, kështu që e ka një drejtim të vetin në politikë, ndërsa unë e kom një qasje ndryshe, ndoshta jam pak ma impulsive, jam pak që reagoj ma shpejt, për dallim prej Ukës që i merë me qëtësi gjithë edhe është e pa mundon mos me pas në kontrol situatën, po kështu me nga gjënë edhe mu, kështu që unë e të e pas këta ofër, heci shumë sigurt ku da. Qa shikon në vijimin e kësaj rrugët komunikimit? Shikon një përshirje më drejt për drejt në politika, po thjesht një zë që ndalon makinën, kënë kokën nga ekrani i celularit dhe thu disa fjalë, pastaj me makinën vazhdon, merresh me restorantin, merresh me fëmijët, pastaj prap diku ve pasqyrën e telefonit thu disa fjalë dhe kthehesh prap. Domethënë është një ke një si thosh tërheqje që kjo rrugë mund të vi një moment që s'është më thjesht ndalo makinën dhe jep një mesazh rrjet sociale, po është ndalo edhe ngjitur në një tribunë apo ngjitur në një të përpjet për të marrë me politikë drejt për drejt? Patjetër që po. E ke këtë? Patjetër që po. Këtu isha kthyte se përshoj edhe emnin e podcastit Flasim, kështu që ndoshta në një moment tjetër mundemi me fol për hapat e tjerë që më presin. Po patjetër që po, do të më thonë do të shohim bashkë me UK-n për zhvillimet e matutjeshëm, që ka do ndërmarim në si familje. Ke këtë ambicia? Po. Yeah. Po. Interesant. Po që do bëjë ndryshe në qofë se, për shembull, se ajo që është tipike ose edhe natyrshme, është që kur nuk je në pozicionin atyre që duhet i bëjnë gjërat, ke edhe distancën, ke edhe qetësinë, ke edhe luksin tonë gjë. Që ti shikosh, edhe ti kritikosh. Gjikosh, edhe ti kritikosh. Por pastaj vjen një pyetje që njeriu ja bën vetes kur i jep mundësia që pastaj ti bëj gjërat ose një pyetje që të bëhet se s'ke ku shkon, po çka do bëj ndryshe për shembull? Pa të stresu me të përgjithshmen. Po marr pjesën për cilën e ke studiu edhe ke pas, si thosh, pasion shëndetësinë për shembull. Çka do bëj ndryshe? Po flasim tash te shëndetësia, pasi që është një drejtim që veçë kom studiu. Unë nuk dyshoj që nuk është u punu, mirë po përgjithsisht sigurimet shëndetësore është një element që kërkon, do me thonë, intervenim të më njëherëshëm. Ka nevoj për
marrjet hapave konkrete, se na harxojmë shumë, sidomos në Maqedoni si popull, për shëndetësi, do me thonë, levizim shumë Maqedonimi, levizim shumë Turqi, që që duhet të më punu shumë në drejtim, që të pak të në me u regullu infrastruktura e para, mjekt me najtë brenda, do me thonë, paga e dyta, se të na shumë janë të dalë jashtë, sidomos mjekt me të madhe, do me thonë, janë të shku në Gjermani, sidomos tash mas liberalizimit vizave, që imi të metë dhe pa forcë punëtore. Që edhe kjo është një element që kuptohet, e thatë shumë mirë që shumë a letë me kritiku për diri sa je ullë dhe nuk jenë atë pozitë që duesh me marë vendime, mirë po para gjithash duhet me ndjek një rrugë që na është plasu, që është që na është plasu shumë a herët, që mos me i prish raportet, sidomos me miqta ndërkombëtarë. Nuk, kjo është një frikë personale e jemja, e ndoshta edhe e shumë tjerve që kanë qenë aktiv në politikë, apo dhe janë edhe matutje në politikë në Kosovë. Se zhvillimet e fundit po i shohim me një sy shumë kritik, sidomos kritika që po vinë me të madhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto janë disa elemente që duhet me pa, sjedhjet janë shumë shpejt, që ta shohim që ka pëndodhë. Dakord, sepse nuk duhet që bisedat marri trajton e një bashkëbizedimi ku po të cysë që të thush gjëra që pastaj mund të konsiderohen sikur janë të paramenduar, se asë nuk e prisja dhe më hamundja që lajmi që do dalin nga biseda është që reja rrugovës thot po, unë do merrem në politikë. Se nuk besoj se e ka thënë kaq troshë në një herë më parë. Po, si do qoftë, biseda doli këtu dhe pa tjetër që është një për mu, është një parakushtë absolut për çdo vend vogël, pavarësisht kontekstit, pavarësisht pozicionit në cilin ndodhet që të ketë miq. Edhe po sjell një shembull për një vend vogël që është një vend i pasur, nuk është një vend as i varfër, as në zhvillim, por është një nga vendet më të pasur të botës në linjën e mesme, edhe pa dashme tashti vu emër se është një bisedë miqësore, konfidenciale me liderin e atij vendi, po e mbaj mend shumë të fiksuar këtë bisedë, kur po diskutonim për Shtetet e Bashkuara. Edhe dihet që aty ka pas një kontekst të ngatrum, jo të thjesht, sepse nga një Shtetet e Bashkuara janë aleati më i palëkundur i Izraelit, nga anë tjetër çështja Palestinës në mes ka qenë një çështje që e ka nda me fik linjën e mesme midis vendeve arabe dhe Izraelit. Nga ana tjetër, ky është një nga vendet që ka pas po ashtu një marrëdhënie shumë të afërt me Shtetet e Bashkuara. Por detyrimisht për shkak të çështjes së Palestinës, për shkak të pozicioneve shumë të ndryshme me Izraelin, e vetëdijshme që edhe raporti me Shtetet e Bashkuara të jetë raport për cilin ata diskutojnë. Dhe nuk e harroj kur më tha i mata, më thoshte gjithmonë. Bim, ne kemi bekimin në Zoti që t'jemi një vend i pasur.
se me ka dhënë gjithë të pasuri në toksore. Kemi pas edhe aftësinë që të rritemi në një pamje e edukimit, në një pamje e informacionit, në një pamje e aftësive. Dhe sot jemi një vend i begatum. Por, mos e harro kur, jemi shumë të vegjël për të fjetur të qetë nëse nuk kemi miq të mëdhej. Sepse ditën, kur dikush më i madh mund të vi në trokasit e dera, mund të mbrojmë shpinë vetëm, po të kemi një mik më të madhë se sa i. Vërtet. Dhe kjo është e padiskutueshme për të gjithë. Dhe bërja e miqve dhe mbajtja e miqve në kushtet e një vendi apo të vendeve si tona, flas për Shqipërinë, flas për Kosovën, flas për vend, flas për Maqedoninë, Veriut, flas për Malezi, flas për vende që nuk janë vende me pasurira të mëdha që i bëjnë vetvetiu interesant ose që vetvetiu vinë vetë ata më të mëdhenjtë dhe duan ta kenë mirë me ty. Është një parakusht për cilin çdo kush që ka në dorë marrëdhënie ndërkombëtare, çdo kush që ka në dorë atë raportin e shtëpisë me çfarë ka jashtë shtëpie, duhet mos ta harroj kur. Jam shumë dakord në këtë pikë. Për te atyre që po ndodhin konkretisht, që nuk duhet të abuzoj këtu me ftesën për të folun, sepse këtu jemi bashkë për të dhënë mundësinë që të dëgjoj edhe që të dëgjojnë ty. Për të rikthy emri i madh i presidentit Rugova, çfar do veçoje si dikush që në një farë mënyrë ka jetu nga afër, edhe pse jo në base në fazat më të rëndësishme për nga vipamja e përplasjeve, përballjeve, tensioneve etj. Unë fatkeqësisht nuk e kam taku personalisht presidentin Rugova, sepse presidenti ka ndru jetë me 21 janar të vitit 2006. Mirë po, sikur une, sikur familja ime, kemi qenë adhurus të flak të presidentit Rugova. Unë, edhe pse nuk e kam njoft presidentin Rugova, ndoshta sot të njoft familjarët e ti, të njoft fëmijët e ti, fëmijët e mi, me thonë një patë të mbesat e presidentit Rugova, daloj shumë veqëri që ndoshta edhe bashortja presidentit Rugova thot që i trashëgojnë nga babgjyshi. E mbitë që tha, po e përmendi, edhe vazhdoj me e përmend, është durimi. Është durimi, është humori që e kanë, është përullja, në gjitha këto elemente që i kemi vequ edhe na kanë përqy edhe për para, të presidenti Rugova unë ta qishot e fëmijët e mi. Kështë ndoshta kjo paka shumë më ndihmon, ma hek atë farë dëshiren që kom pas personalisht gjithmonë me taku presidentin Rugova. Po çfarë se kom taku asë njerë. E kështë vjenë, çfarë do veqoje në sensin që e ke gjithë si tush shpin në fazë, një fazë qetësie, në sensin që nuk ishte më ai dhe si ishte më epiqëndra e gjithë vorbulës politike, po gjithsesi më amëndja ke pas mundësin të gjosh për epizode konkrete nga mamaja e ukës, nga fëmijët. U mundova pak me e laboru, me thonë që familja, ndoshta edhe pse nuk ka qenë epiqendra
prekur ka ndrujet presidenti, familja, edhe pse nuk është marrë aktiv me politikë, politika është marrë me familje. Nuk është që është shkyq asnjëherë prej zhvillimeve politike në vend. Që ne vazhdojmë, zhvillojmë takime të rregullta, ku flitet shumë për presidentin Rugova, ku flitet shumë për durimin, sjelljet edhe karakteristikat që i ka pas, që i ka bu krejt botën me e dasht edhe me a hap dyrt, të unis prej shteteve të bashkuarat Amerikës edhe bashkimit evropian të gjitha vendeve. Kështu që sa i përket historisë, të shka dëgjojmë, ne dëgjojmë qdo dit, dëgjojmë edhe fëmijët e mi qdo dit, dëgjojmë qdo dit për papgjyshe e tyre, një si kurse dhe one. Kështu që është pjesë e përditshmërisë, është pjesë e përditshmërisë që ne miremi, do me thonë, aktiv me çdo proces që ndodhë në Kosovë. Me këtë daljen në sitush skenë edhe me pronësime që lidhe me politikën, si ke pas reagimet? Unë nuk është që bëj postime direkte me politikë, unë paka shumë nga të smoj politikën, paka shumë vetëm prek rrethonat ndryshme që ndodhen. Mirë po, pozitive kësha thonë. Po, me siguri ke pas edhe nga ata që të serijet sociale kanë dhe nga ata hatersat që nuk është, jo, nuk më shqetësojnë as pak, se ajo është një pjesë që ka shumë kohë që mirëm e to. Dhe me thonë, ka shumë kohë që njerës të flasin, kështu që nuk e din as njëherë prej kujt po vinë, a janë qëllimshme, a nuk janë qëllimshme, kështu që jo mësu, nuk e kom pasë për para, mirë për ndoshta prej kur jam pjesë e familjes, nuk është që merrem me atë pjesë hiç, do të thonë nuk më lojmë përshtypje. Ndërsa sa i përket rrjeteve sociale, është një mundësi shumë e mirë atë filter që i kom filtruar mesazhet edhe nuk shoh kur gjë që përdorin fjalë që nuk janë adekuate. Kështu që punoj për një mas caktuar të njerëzve, sidomos për ata që kanë qenë edhe janë, por edhe kanë qenë e që nuk janë adhurues të presidentit Rugova. Pak a shumë mundohem sadopak me kthy një mirëbesim te ta, se her do kure e mira do triumfoj, më thonë, e mira do të vjen. Nuk e ke problem nëse angazhimi me politik do të të përbaldi me këtë pjesë që është e pandashme në diskutohet, po që në shqiptarët, qoftë tu, qoftë në Kosovë, e kemi me paksi shumë të pri, që nuk e kemi të vështirë që ta pranojmë tjetrin, mendimin e tjetrit, pa u marrë me tjetrin vetë, pra ne akoma kemi një pasoj, besoj unë, traumatike të kohëve djetra, kur nuk ka rëndësi qarë thua, rëndësi ka kush je ti që e thua, dhe në qovë se unë ty që e thua nuk të du, që atë dojë të thush ti, është një arsye që unë të mere me ty, jo të mere me atë që thua. Nuk ke frikë nga kjo, nuk e ndrojtë nga kjo? Jo, së fund me jo. Jo. Për para e kom pas ndërshta kur kom qenë studente, mirë po tash jo. Tash nuk mire me atë pjesë. Më thonë, përgjithsi punaj në qëllimet që ja përcaktoj vetës, edhe nuk lejoj me më dekoncentru për drejtime që jam e përcaktu me. Për ta mbyllur, se s'po nga të pojmë më të këpjesa e Kosovës edhe qasjes dhe këndvështrimin e politikës, se shofë që koha për para do t'i hapi probleme shumë njerëzve, po për shkakun tënë, po du me mbyllë me Shqipërinë, qëfar raporti ke me Shqipërinë? Që nga viti 2022, ne më bajmë në shtetësin shqiptare. Më thonë, kemi marë në shtetësin shqiptare. Kom votu për hirtë parë në zgjedhjet lokale, bashkiake Tiranës. Edhe do të votoj prapë në zgjedhjet e ardhshme. Kryj obligimin tim si qytetar, që më takon si qytetar. Më thonë, obligimin qytetar si shtetas dhe shqiptare. Një kod gjatë kuptohet që kemi ardhë për bregdet. Kemi ardhë për bregdet
vim shumë thjesht edhe për brenda ditës për një drejk. Na pëlqen ushqimi, na pëlqen ushqimi shumë. Kështu që vim me... Ka dhe në Kosovë ushqimi mirë është, no? Është edhe në Kosovë, po është maj mirë. është maj mirë ushqimi detit, po flasaj për këtë ushqimi detit. Kështu që vim shumë, kemi arë në dorës shumë, tash kemi kalu dhe kaju, go shumë. Mirë po dhe në Tiranë, kemi shumë meq, kështu që kemi raporte shumë të mira. Fëmijët kanë qefë dhe në Shqipëri? Po, edhe fëmijët. Kuptohet që edhe fëmijët, kështu që vim shumë shpesh. Mos me thonë çdo muaj, por çdo dy muaj po, që e frekuentojmë shpesh. Unë mendoj që Shqipëria me të vërtetë ka ecë shumë përpara. Kur po vjen në Shqipëri, kur po i shet edhe ndërtimet e larta dhe po i shet krejt çka është zhvilluar, me të vërtetë po të shtin me undi që je dikon jashtë, je dikon Evropë, je dikon, po e harron për një moment që jemi veç një kufi në ndonë, do me thonë Kosovën me Shqipëri. Që janë këto projektet e mëdhaja që janë realizu, që mendoj që e kanë pozicionu shumë mirë Shqipërinë. Kështu që kuptohet edhe, është edhe bregdeti që ndoshta, kisha thonë, pak ma herët e patëm një bisedë saj përket ku i kry një pushimet, ku vetë fundit pushimet i kemi kry shumë edhe në Turqi, po ndoshta kishtë qenë mirë që Shqipënia për një me me i bodhe qëto komplekset në për bregdet, komplekset all inclusive, kisha thonë shumë a shumë me i bo, një që me ofru një rehati, se ndryshë është kur po shkon të ikonë edhe për i kry, ki krejt kryme, që po e shumë a i qetë. E kom pa dhe në lojme diçka që ka qenë që e kini bo me u largu edhe ato shezlonat në për se ato kanë qenë pak bezdisë, me usë me u thonë drejte në për plajët ndryshme. Po në besoj që Shqipënia nëse shumë shpejt investan këtë pjesë në hoteleri shumë a shumë, se kjo është pjesë e fort e Shqipërisë, unë mendoj që për një me do t'i bëjë shumë shpejt konkurencë dhe Turqisë. Qarë me shef si problem, si defekt, si të metë, si gabim, si... A t'jem realiste? Po, unë gati për të ludet. Nuk e dijeni shumë ato shpër në krasim me neve Kosovarët, na dhe jemi pak ma të butë, këtu qasë jam duke të është pak ma e egrë me zvete. Në që sens? Do shtë atë në parlament, se di. Do shtë atë në parlament. Po, është pjesë e proceseve politike. Në parlament ne... Po, ato parlamentit interpretohen edhe jashtë pasaj, kështë që... Në parlament me ndër të tjera, mendoj unë, kemi prishë edhe Kosovën, sepse më kujtohet që në vitet e para të majsh, sa e ndiqja unë kuvendin e Kosovës, edhe pse aspektin e tensionit politik apo të mos marrveshjeve ishin goxha të mëdha, mos marrveshjet politike, por nuk kishte në kuvend sharje, nuk kishte... Zojmë i qujtë skandalja. Nuk kishte ofendime, nuk kishte gjuhë, exakt, gjuhë që nuk do doje që ta ndishtnin në përshpia familjet, fëmijet e tjere, tjere mi bu u prish edhe në Kosovë, edhe besoj që ka qënë ndikimi negativ i Parlamentit Shqipërisë. Për fat keq, kjo është bisedë gjatë, por për fat keq e thash më parë, ne jemi në një fazë të historisë ku shumë kush nga ata që i dhanë si tush këtë lloj toni dhe këtë lloj drejtimi politikës erdhen nga partia e mëparshme, e cila s'kishte rrugë të mesme, o jemi ne, o është armiku. Tjetri nuk ekzistonte. Mendimi tjetrit, se tjetri ka një mendim pak ndryshe, nuk ekzistonte, ose kur shfaqi ishte armisor. Edhe armiku duhej sa gatu me gjitha, e vetëmja gjë që ndryshoj, ishte që gjithë pjesa e sakatimit bëhej dhe vazhdojnë bëhet në shumë raste njësoj, por armiku shkon në shtëpi dhe kthehet nesër në prapë parlament, nuk shkon në burg ose nuk pushkatohet, po nga pamja e kulturës dhe e mënyrës se si komunikohet është një skandal i madh. Për fat të keq, kjo
na qëlloj bashkë me prishin edhe të botës, se edhe në parlamentet vëndëve të zhvilluar, jo ndodhin, po merë Amerikën, nuk mund t'i imaginohe në Amerikë, deri 10-15 vjetë për para, që kundërshtarët do t'i thoshin fjallën e fundit njëri tjetë, si që a thonë sot, njësoj s'me qenë këtu. Ose edhe në Britaninë e Madhe, që është një vënd i rritur si monumenti debatit parlamentar me orator të jashtëzakonshëm e tjerë e tjerë, niveli i banalitetit edhe i goditjeve shkon në iherë në pika që thu si ka mundësi, se s'po flasim për Italinë, për shumë, që ndërtu një lëvizje tërë politike që mori dhe pushtetin, që e parullën kryesore kishte Shkopjellë. Do me thënë, jemi në një periudhë historike me rrjetet sociale, me rënjen e etikës që nuk na ndihmon shumë për të ardhur në veten e. Por nga vipamja e përgjegjësisë, unë mendoj që një nga dëmet e drejtë për drejta që ka bërë kjo lloj gjuhe dhe kjo lloj komunikimi këtu është të jenë parlamentin e Kosovës, ku nuk flitej kështu, kishte tjetër raport, tjetër etik, tjetër dhe gojë, fjala kriminel, fjala hajdut, fjala kulion, është bërë si buke djathëve atje, njësoj si këtu, pas një përgjësi dhe pas një sens të kujdesit për gjithat atjerët që ndjekin, shohin televizore dhe kur shohin gjithë këta që janë aty, flasin këshu, edhe këshu do flasim edhe ne, dhe jo vetëm kaq, po përmë gjithë këta hajduta, gjithë këta vetëm vjetë kanë pajtë, se po vjetëm dhe ne në gjithë, ose në fundit, pse këta dhe jo ne, të më dhe kjo është të mërshme, është të mërshme. E tonë drejtën më kujtohet një thanje që ka thonë, jo një thanje, që ka thonë presidenti Rugova, në politik, apo në paraqitjen publike, kur je në shërbim popullit, ma e keqa që mundet me ndodhë, ma e lehta që mundet me ndodhë është burgun. Në më gjithë shka tjetër është ma e pështirë. Ja, një farë mënyre, një farë mënyre, por shumë e vërtet, një këtës të beson kush, këtë nuk të beson kush, sepse shumë kush me ndonë që këta që me në politikë janë rehatë, kanë, po në faktë është sakrificë dhe është një stërmundim shumë i madhë. Kjo është arsyeja dhe pse në vitet e fundit edhe me UKën e kemi diskutu shumë se kur jem politik, shumë pak i ko për familje, shumë pak i ko për fëmi. Jo shumë pak i ko për familje. Ose heqa. Po, jo shumë pak i ko për familje. Se është vetëm kjo. Problemi është që kur jem politik, i si o familjes një stres. Një stres. Një ngarkes, një dhimbje, që është e pa imaginushme nga ata që nuk e jetojnë, sepse ti je aty dhe me ty meren, okej, po qëfar faj kanë fëmijët, qëfar faj kanë të tjerë në familje që të përfshihen, e të goditen, e të baltosen, e të sakatohen, dhe për më tepër, qëfar faj kanë fëmijët, që të digjojnë për prindit gjëra nga më të të mërshmet, të cilat janë shpifje dhe janë kështu që welcome to the club. Une e kom përjetu, se po kthejna dhe ti një pjesë, në muajin e 7 të shtazanist Lekës kom qenë, në me thonë që ka qenë periudha ma e pështire jetës tem, kur është arrestu UKA në ndyshimin në përshirje në një proces dyshim të viza italiane. Në atë ko, mu ka përmbyz bota, në me thonë për mu, mu ka përmbyz gjithë shka. Mirë po, mu që atëherë ma pa dërgu u ka një letër, që ma ka të regu që të thonjën e presidentit, që më ka thonë, mos harra, në përmet avokatit ma pa dërgu, mos harra,
në politik dhe në paraqitje publike apo në shërbim popullit, më e lehta që mund me ta bëu është burgu. Burgu është lloks. Edhe aty e ka marr veten, me vërtetë e ka marr veten se mu ka kujtu mas pari nana e presidentit Rugova që e ka hup edhe burrin, edhe babën e burrit, vjerin, kur e ka pas djalin vetëm një muaj e gjysë, po ka vazhdu, nuk o dorzu. Kështu që unë e disha që të paktën u ka është dikon, është një proces në cilin e ka një fillim, do ta ketë edhe një mbarim, edhe mu më duhet me kalun që atë proces. Më ka kujtu dhe vjera em që ka ardhë dhe më ka thonë më ledhe vetën, se mas pari e ki në bark trashëgimtari në presidentit Rugova, po një kësisht nuk je martu me një familje të rëndomt. Edhe me të vërtet e kom ledhë shumë vetën edhe nuk jem dorzu. Kur i ka bo leka një muj, nësi ka linë leka, e kom pas edhe anë Sofin, do me thona jo 10 mujshe, i poni një vjetë e një muj, gjykata e apelit e ka liru ukën, e ka liru. Unë e kom shku bashk me dy maksikozin kërë, me prit ukën, për ironit fatit, momentin që uka del pri burgut, e pret kjeri tjetër i policis, do me thonë nuk më rinë me u taku me mu, e hypin kërë të policis, e dërgojnë mbajtje edhe për 24 orë tjera, edhe të nesër me në qojnë seans për të njëtën lëndë, edhe e dërgojnë prapë në burg. Do me thonë, është hera e parë në histori që një gjykat e shkallës ullët erdzën vendimin e shkallës lartë, bot shkelje drejtave të njëriut, e gjithë kjo, pse nuk ka qenë koha e duhun që u ka me u liru. Do me thonë, une jam sfidu shumë njëtë, po që më kam botë fort, më kam botë fort, pse i kom pasë, u kënë që ka qenë shumë i fort edhe nuk është të tërzu në asë një moment. Në më thonë se e dim paka shumë pjesë të jetës ku jetojmë, edhe ku jemi. Një që thotë qëfar nuk të vretë të bënë më të fort. Shumë faleminderit për këtë bisedë këndshme edhe urojmë një zemër më të mirat për familjen të ujë. Faleminderit. Pa diskutim për fëmijët edhe pa tjetër që uroj që qëfar kënë zemrë dhe qëfar shëf si vazhdimin e rrugës ta realizosh si që dëshëron. Faleminderit shumë, kënaqësia ishte ime. Kjo ishte Blerta Thokoqi Rugova, e cila erdi në këtë podcast me një ftesë për të biseduar për aktivitetin e saj publik, dhe nga e cila edhe unë vetë mësova që së shpejti ose së voni, po gjithsesi një ditë do të shihni dhe shohim politikë. Faleminderit.